I ka ardhur fundi pritjes. Tasha mirë të basketbollit. E kjo të ndodhë këtu në Rahovecë, në sonë në Mizahir Ismës. Hapet edicioni 2022-23 I Prince Caffe Superligës, ashtu si quhet në këtë edicion. Telashe Golden Eagle Ylli, rimbeje topin nga Henrik Shirko, I cili përfëton aksionin me një ngulitje. Këtë historikisht të edhi ekipe janë takuar 32 herë. Wow! Treshja par, Sili, shumë shpejt në këtë edicion. Oh! Monstruoz ajo, por nuk ka problem. E Bashir Ahmed, I cili do të luajë 1-1. Fantastik! Por edhe bloku. Harris, gjerë topin jashtë Henrik Shirko. Shënon! Shënon! Sili në kërkim të treshës së dytë. Pa fat, përsëri fantastike është loja. Topi katët I kapur në sulm kësaj radhe nga Ejupi. Përsëri Sili, lëvizje e bukur ndaj Bosnjaku, Sili me tabel. Fantastik. Musa Mala, gjuajtja e parë për tre. Musa Mala. Gjuajtja fantastike nga Ejupi, Musa Mala. Pikët pranohen. Edhe të kemi një ekstra gjuajtje të lirë. Shirko, Valon Bunjaku, gjuan për tre dhe shërnën Bunjaku. Animus, edhe Thaci, Ejupi, për tre. Visar, Ejupi. Bunjaku, qarkullime është I mirë. Bashir, Shanon. Amsted, Bukur, Lëviz, Gjuan. Malcolm Amsted, fantastik. Kundër përgjigje, po, pse jo, Devon Johnson. Gjuajtja, kësaj radhe, I ngrit në këmbë të gjithë në. Carson, Regja, lëvizje të pruar, por kap dobin për sëri dhe mundësia re, gjuajtja për tre. Devon Johnson, Johnson I pambulluar. Chris Harris, superior fizikisht, vështirë të ndale në atë pozicion. Shirko, kikohet Harris, Shirko, shkon vetë dhe në fund. Bunjaku, Pipaj për Harris, Bunjaku, gjuan për tre, është I sakt. Valon Bunjaku. Gjuajtja për tre në anën tjetër nga Musa Malaj. I përgjigjet në mas të njëjtë. Regja për tre, bardh Regja. Kërkon në tentimin e dytë, Bunjaku gjuan për tre, është I sakt, valon Bunjaku. Nuk I ndonë këto ekipe, po thuaj se asgjë. Kjo fletë edhe rezultati, gjuajtja për tre, Edmond Kryeziu. Valon Bunjaku, nuk ka blok, Bunjaku, lëviz aty, Menqër. Gjuajtja për tre, nga Edmond Kryeziu. Bashir, jo pasimi nuk shkon atje, Shirko gjuan për tre, nga çfarë pozite. Johnson, Delvon Johnson, Johnson deri në fund. Valon Bunjaku për Henrik Shirko, pikë të leta. S'kem bukur e punuar kjo. Valon Bunjaku, aleu për Chris Harris. Time out kësa radhe kërkohet nga banka e Rahoveci në krye me Muhammed Thaçin. Bunjaku, bëjtja minë nga Carlson, Bunjaku gjuan për tre, shanon Valon Bunjaku. Carlson, Kryeziu, hynë ajta. Edmond Kryeziu, sjell në e përsi ekipin e Rahovecit. Dhe fakt, ishte e përsi e minë a malit, tash ma o tre, Henrik Shiko, për Valon Bunjaku. Barazon gjithë ska, anullon e përsin.
nëndimi vinë edhe të gjithë tifozët që janë në sallën e Ismajrismës. Kalçën shënon edhe të dytën. Falem Bunjaku, me në dyshe shkëm në vazhdime. Bunjaku, ik topi, Chris Harris, Sili, dhe fitoria është afër për Veshtarët. E tashme konfirmohet. Gzimi është I qartë. Shikojmë edhe Mohamed Paçin. Ky trajneri në ekipit të Veshtarëve.